Studimet universitare janë shumë të rëndësishme, një pikë kthese për të gjithë ata që dëshirojnë të dinë. Ju, si dhe ne, do t'jeni pjesë e kolegjit AAB, i cili është investimi më serioz e i rëndësishëm në fushën e arsimit jo vetëm në Kosovë. Ne kemi 35 programe studimore të akredituara nga ekspertë ndërkombëtar dhe një kampus me të cilin konkurrojmë çdo universitet në botë. Përveç devocionit, stafi ynë akademik shpreh një kompetencë të plotë profesionale. Ne kemi ndërtuar në mënyrë solide jetën sociale e artistike të studentëve tanë dhe jemi shumë të vëmendshëm për të zhvilluar e mbajtur lidhje me familjet e tyre. Afro 80% të diplomuarve janë të punësuar në tregun e punës. Përpara se të vendosni se ku dëshironi të studioni, ne ju ftojmë të vizitoni kampusin e kolegjit AAB në Prishtinë, Ferizaj e Gjakov. Rruga e mundimshme drejt njohjes dhe suksesit fillon pikërisht këtu. Kërkon shumë djerës, përpjekje, lodhje. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar që me anë të këtyre studimeve universitare ju të përgatiteni më së miri për të ardhmen tuaj. Brendi botëror, Giovanni, tek Mihri Abraham Fashion. Ti dukesh, ti shkëlqen, ti rëmben gjithë atmosferën në mbrëmjen tënde. Me kreacionet dhe modelet më të reja të brendit botëror Giovanni. Të gjitha mund t'i gjesh tek Mihri Abraham Fashion. Mihri Abraham, Mihri Abraham, Mihri Abraham, Mihri Abraham Fashion. Uji i Alpeve është i vetmi uji që merret nga burimet në lartësi 1200 metër dhe është i patrajtuar kimikisht. Sasia e oksigjenit në ujë nuk e rëndon organizmin, prandaj uji i Alpeve preferohet edhe për sportistët. Gjithashtu është i mirë për eshtra dhe grashtat zëna, pasi që përmban kalcium. Uji i Alpeve prodhohet në fabrikën më të pastër në Kosovë. Uji i Alpeve, për shëndetin tuaj. Ani kur thuj blerë, zdin që është mirë. Jo blerë s'po i pëlqenë sa në të reja. Jo blerë emocional dhe i prekshëm. Jo po blera ka ndru stili. Blera se, blera kse, na keni mërzit. Mbi 150 vetura, me 2 pika operuse, aeroporti Adem Jashari, Prishtin të rejthi me flamur, shpejt, lirë, kualitet të lartë, rentakar, kemi. Edhe në Kosovë, brendi i njohur European Spa Master. Produkte kozmetike profesionale. Ngjyra profesionale në 180 nuanca. Vajra dhe maska për mirëmbajtjen e flokëve. Ristrukturojnë dëmtimet me garancion të 100%. Spa Master. Sfishta Autohome. Sfishta Autohome, servisi specializuar për fave, Audi, Skoda dhe Seat. I autorizuar për autopjesë origjinale direkt nga Gjermania. Çmimet më të lira në rajon, si dhe me garancion deri në 3 vite. Oferta të reja për çdo javë. Po, për çdo javë. Informohuni përmes adresës zyrtare në Facebook, Sfishta Autohome. E
elegancë, kreativitet, siguri. Metalbau, kompania më e madhe në vend për prodhimin e gilinderave, rrethojave, konstruksioneve metalike. Metalbau, edhe në tregun europian. Plot kreativitet, Metalbau. Security World po ju vëzhgon. Objekti im është plotësisht i sigurt, sepse çdo cep i tij mbulohet me kamerat e sigurisë nga Security World, nga brendet e ndryshme të kamerave. Ka edhe alarmin kundër vjedhjes dëtymit, si dhe access controller për objekte. Security World është 24 orë në shërbimin tuaj. 044-613-413 për siguri maksimale. Security World. A jeni mirë, hallo, që shene? Mirë, jo. Me Ria të erdha mi prue, mi e rëgëllu. Po veç u ljubje një kafe, Ria të ki gati. A një thej këtë në reqin, ja di ti pështë kafe, ja ti be, ka në pi kafe. Kompani e specializuar për mekanizmin bujqësor, vendi ku mund t'i gjeni pajisjet më bashkohore për bujqësi. Përfaqësues ekskluziv i brendeve të njohura botërore të traktorëve Tumosan, Landini dhe Dongfeng. Makineria më e re nga SIP Slovenia, Minos Agri, Alpler, Fimax, Maschio Gaspardo dhe shumë brendet të tjera botërore. Teknologjia jon jep jetë tokës suaj. Agribau. Rrezniku Plast. Rrezniku Plast bën prodhimin dhe montimin e dyrëve dhe dritareve nga plastika, gilinderave nga alumini, si dhe xhamave lëvizës për balkona. Rrezniku Plast gjendet në Vushtrri në magistralen Prishtinë-Mitrovicë. Rrezniku Plast. Ambiente madhështore e dizajne unike. Sill gjithmonë qendra për perde dhe tepi, Gzimi Center. Glamour Collection, një stil që syri juaj ëndron të ndjej tingujt e harmonijës që vijnë nga ngjyrat e përzierë. Jepi freski ambientit tuaj. Dizajnet e bukura burojnë vetëm në Gzimi Center. Hotel Plaza and Spa në Ulqin, mrekullia e qendrimit, ushqimit të rrall, pijeve, notit dhe relaksit. Si askund dhe si asnjë tjetër, Hotel Plaza të ofron një pushim magjik me shërbimet më cilësore të niveleve të larta. Pushim, relaks, pranë plazhit të vogël, aty më në rrë, parkohesh dhe harron, kënaqesh e shijon. Hotel Plaza. Hotel Plaza. Bijuteria Bird. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha aksesoret. Neve mund t'na gjeni në Prishtinë, Gjilan, Ferizaj, Prizren, Mitrovicë, po do je dhe në Skenderaj. Me ne, dashuria vazhdon. Can't stand this feeling. Everything's been stolen from me. My phone's been. Everything's been stolen from me. Malësia Komerc, në 27 vitet e fundit në Kosovë, ka arritur të krijojë partneritet me brendet e njohura, ndërkombëtare dhe vendore.
Së bashku me partnerët tonë, ne garantojmë cilësi dhe qëndrueshmëri të produkteve tona. Ne jemi përfaqësues ekskluziv i prodhuesit sloven Kema, Graboplast nga Hungaria, Farbo nga Holanda dhe Tarket nga Polonia për produktet, dysheme epokside, dysheme industriale ferbeton, hidroizolime, ngjitës për pllakat e ceramikës, masave të niveluese, dysheme për salla sportive, parket i gatshëm treshtresor, linoleum, vinil, goma dhe pllakat e ceramikës, si dhe të gjitha materialet përcjellëse për vendosjen e këtyre materialeve. Malësia Gro. Klinika dentare Adadent është atje ku teknologjia dhe arti gjenden së bashku. Kryejmë shërbime me aparaturat më moderne. Eja buzëqesh edhe ti, Klinika dentare Adadent. Studimet universitare janë suksesi më i madh i jetës. Kolegji AAB, investimi më i rëndësishëm në fushën e arsimit në Kosovë dhe jo vetëm. Ne kemi 35 programe të akredituara nga ekspertë ndërkombëtar dhe një kampus në të cilin konkurrojmë çdo universitet në botë. Jetë sociale dhe artistike të studentëve të konsoliduar shkëlqyeshëm. 80% e të diplomuarve janë të punësuar në tregun e punës. Eja na viziton në kampuset e Prishtinës, Ferizaj dhe Gjakovës, pastaj vendos të studiosh. Sfidat e jetës dhe suksesi janë këtu tek ne, Kolegji Universitar, AAB. Melodia PX, Prishtinë, kompania gigante, me brendet më të njohura botërore. Giganti juaj, ndërmarja më e madhe shqiptare, ju aty e keni dhe e gjeni modën. Ku tjetër, tek Melodia PX. Mos ju duhet nga si sigurim? E jo, unë jam një farë sigurimi, po sigurim komplet që të siguran fort mirë me gjitha sigurimet është Besa Security Prishtinë. Siguran ma mirë ma zdiqysh. Besa Security. A një lodha që shpo kaleni. Po, sfishta autohëm. Jem specializuar për krejt. Për Fave, Audi, Skoda edhe Seat. Po, nasi sfishta për çdo javë kena risi edhe befasi të tjera. Qysh, ku gjindëme? Zet. Mbardhosh gjindëmi autosalon sfishta. Hëm. Hajde qysh, stangeshin bitë gjendë. Ku, zarpit leqnis, a nuk po di gjovi që pompi e tujt u knoqa. Edhe nuk ma dhët jetër uj, vich ujt e olpev. Për në është se uj olpev e ka pushtu botën. I vetëmi uj, opa, i patrajtuar kimikisht. Uj Alpe ta bje boba pe 1200 metra vlerësi, prej koliqit, uj Alpeve, ju bof mirë. Shusheni, ajni mirë, që përboni, ketë familja kretë, nga mri që përje thëmë, unë dashtëm është kalaj me shku, për për më dok me mirë anë dashtëm që është mja bo, kalaj, s'ki nevoj as të doktori as kërkën heq, veshka në vra njerës. Së dje se liveti dhe bënë më ndryshe që pasha shpirtin tam, as burit nuk një qashtë bukur që të bënë. Kështë që së dje se liveti vranjas shkonu, ndoshi me ndije që shështë e bukura. Në përqë. Gryja së leti që shia i mirë, në mirë këtë atë. Qysh? Pa i më të anëve që a keni balkona se për gilindera. Pa gilindera të metal, bao, pa ku ki gilindera më të mirë. Veshkën aty i përësit si kur të përësit hamburgerin. Veshka për të mi qitë, a për të mi ashtë një lullë përsh, analt, a tri lullë analt, a tri lullë a përsh, me talë bao për një gilinder, evropian, për një Balkan, ma të mirin ma hall në përsh. Të gjithë ju mërgjimtarë, nga kudo në botë dhe ateronin aeroportin e Prishtinës, aty ju pret King Rent-A-Car. Rent-A-Car në emë. Rent-A-Car. Rent-A-Car. Në më shumë se 150 vetura, komode, fantastike, të reja, me qmimin. Me qmimin madhë vërlit gjumove që i vje kesh me talon fonë. Po, ati me tavon folë t'i lasdruhësh, tap me këtë faktore që ty i besi logari në dhe eskjerin tëna, se qash. King Rent-A-Car. Sali, ha? A ke livru këtu ora, këta shkit pran vera, ke mjela, po bane qena. Pa shamni në zoti, sen s'kum prejk, as i kum livru, as i kum vlaqyt, as sen s'kum bëndo. Shurbe, Salim, kitë mësh me lëshu ti me t'mi livru ora, pëse s'pi livren? Une se kum shu, po traktor s'kam. Ku me mor traktor bërështi? Shurbe, ku me mor traktor? Pa? Po në gjiba traktor Landini, o, veç me pofar traktori kalter, i madh,
E të shkojmë të Agriba, të amorëm kaj traktere të njivroj marat. Landinja? Landini. A, fyr të Agriba. Për shëndetje, të gjitha aksesore që egzistojnë, a i konë mund t'i gjeni të bijuteria bërë. I ka të qendra të apërkrejt Kosovën, veç e lup dhe e gjani bijuteria bërë. A keni që me ushqyë të këtyre, me vitamina mu bëtho me buku, një lkur, e haresh me pusjeshne. Për mërë? Kërmi? Krem. Krem. Lirie broha. Lirie broha. Lime. Lime. Bio krem. Bio krem. E është qënë të në juaj, tyra juaj. Vesh, lëllëzën, ishtë dhe dhe. Se kjurit i vonë, po ju vëzhgonë. Kamerat të brendeve të ndryshme, alarme kundër tymit dhe kundër vjedhjes, akses kontrol për objekte si dhe për punëtorë. Security One, mos haroni në numrat e telefonit 044-613-413 dhe 044-152-685. Security One. Klinika dentare Ada Dent, ambiente moderne, arti dhe teknologjia janë bashkë, jo vetëm vend, jo vetëm shërim, por edhe më shumë se buzëqeshje. Kualiteti jetës tuaj ndryshon deri në pafundësi dhe buzëqeshja vëzullon botën në Ada Dent. Gzimi Center në Gjilan, PR 25. Gzimi Center Glamour Collection është një stil që veçojmë me dizajnet e papara. PR 25 unik si askund në Kosovë në Gzimi Center në Gjilan. E mos haroni revistën tuaj tradicionale, më të madhe shqiptare, Kosovarja. Ju mund ta lexoni online vetëm për 1,99 €, vetëm klikoni në www.kosovarjaviz.com. Kosovarja juaj!